Të rreshurat e shiut në rajonin e Pollogut kanë bllokuar rrugë dhe kanë nxjerrë lumenjt nga shtrati. Rruga e Banjës në Tetov vazhdon të jetë bllokuar nga nata e mbrëmshme, ku dheu ka rrëshqitur dhe ka zënë këtë pjesë të rrugës. Ndërkohë, rruga në fshatin Xherm është lëshuar më një herë. Ka patë rrëshqitje të dheut tek pjesa e rrugës Banjës dhe tek rruga që dërgon për në fshatin Xherm. Mbrëmë dhe kryetari ishte në terren për të parë situatën. Ekipet janë në terren po punojnë dhe besojmë se brenda ditës apo eventualisht nesër do të lirohet rruga për tek rruga e Banjës siç njihet. Në fshatin Strimnic, shtrati i lumit Vardar ka dalë jashtë dhe ka vërshuar disa rrugë. Nga komuna e Zhelinës thonë se dëme nuk ka, por mospastrimi i lumit bën ujë të dalë nga shtrati. Fatmirësisht ka dalë vetëm nga shtrati dhe ka disa toka të vërshuara, nuk ka dëme më të mëdha të raportuara material, as në shtëpi apo në të mbjella tjera. Është një problematikë më hershme, duhet të ndërmerren masa nga pushteti qendror për pastrimin e tërësishëm të shtratit të lumit të Vardar, që mos kemi kështu situata të tjera në të ardhmen. Nga qendra për menaxhimin me kriza thonë se janë vërshuar të mbjellat dhe një shtëpi edhe në Gostivar. Sipas drejtorit Ali, situata deri më tani është stabile në rajonin e Pollogut dhe nuk ka persona të lënduar. Në fshatin Llakavic dhe Turçan ka pasur raportime për dalje të lumit nga shtrati, duke dëmtuar të mbjellat edhe një shtëpi. Territorin e komunës së Gostivarit, edhe atje kishim dalje të lumit Llakavic në Turçan, por gjendja momentale është stabile dhe aty kishim një shtëpi të përmbysur me ujë, por nuk ka të lënduar persona dhe besoj që brenda ditës edhe aty do kemi informata më konkrete se çka ka dhënë materiale shtëpia apo para. Në Tetov, nënkalimin në lagjën Dardania vazhdon të jetë i bllokuar për kalim, ndërsa rrëshqitje të dheut ka pasur edhe në lagjën 146.